Të ndërruar miq që më rikthyer në studio, po ndiqni emisionin e mëngjesit për të folë. Shqipëria dhe Italia gëzojnë një marrëdhënie që shtrihet në shekuj dhe që prek dimensionin ekonomik, kulturor dhe arsimor. Të dy vendet kanë marrë dhe kanë dhënë shumë njëra tjetrën dhe kjo vërehet në shumë fusha të jetës. Ne sot do të diskutojmë më gjerësisht për këtë marrëdhënie shumë planshe, do të ndalemi tek bota e biznesit kryesisht. Jemi me zotin Antonio Nidoli, presidenti i Dhomës Italiane të Tregtisë në Shqipëri. Mirëseerdhët, kënaqësi t'ju kemi në studio. Buongiorno, grazie dell'invito. Nel nostro studio. Atëherë, cili është perceptimi i sipërmarrjes italiane për ekonominë shqiptare? Economia albanese è un'economia shqiptare, është një ekonomi në zhvillim, shumë interesante, shumë pranë Italisë, si gjeografikisht, ashtu edhe nga ana kulturore, sociale, vendet tona. Frequentohen prej 10-ra viteve tashmë. Però ecco, per rendere interessante l'economia. Por, për ta bërë sa më interesante një ekonomi duhet të ketë mbi të gjitha stabilitet dhe rregulla të qarta. Kjo është baza për një zhvillim të qëndrueshëm të një ekonomie, të një vendi. Për vitesh jeni sipërmarrës në Shqipëri. Dani unë imprenditor. Një prej domave më të rëndësishme të sipërmarrjes. Për çfarë kanë nevojë bizneset italiane që të shtojnë prezencën e tyre në vendin tonë? Allora, grazie. Sicuramente la nostra camera è la camera più Doma jonë është doma më historike. Perché quest'anno e cila këtë vit mbush 25 vjet që na krijoi një saj. Nella economia 25 vjet në ekonominë e tanishme shqiptare është një pikë synim shumë i rëndësishëm. Ajo për cilën ka nevojë sipërmarrësit italianë janë të njëjtat që kanë edhe sipërmarrësit shqiptarë. Dhe unë nuk dëshiroj dhe nuk dua që të bëj dallime. Tregu, ekonomia janë një gjë e vetme. Të gjithë operatorët ekonomik duhet të punojnë së bashku. Por siç po të thosha edhe më parë, me rregulla që janë të sigurta dhe një stabilitet dhe një vizion afatgjatë. Kjo është ajo që nevojitet për të zhvilluar një biznes apo një investim në një ekonomi. Cili është roli dhe pesha e sipërmarrjeve italiane sot në ekonominë shqiptare? Është rëndësishme, por mund të jetë edhe më shumë e pranishme investimet italiane në Shqipëri. Kushtet, gjithsesi, që unë përmenda edhe më lart, kushtet e stabilitetit dhe të rregullave të qarta janë baza. Baza mbi të cilat duhet të punojmë. Edhe pse marrëdhëniet tona diplomatike ndërmjet dy shteteve, Komiteti Ekonomik i Përbashkët që u krijua ndërmjet Shqipërisë dhe Italisë, që përfshin ministrit tona të brendshme të jashtme të dy vende, si të përgjithshme për këtë, si përgjithëse për këtë komitet, sigurisht që i përmirësohen marrëdhëniet, por gjithsesi duhet patur një vizion nga ana e Shqipërisë, nga ana e qeverisë shqiptare për një afat të gjatë për të krijuar rregulla si dhe perspektiva të cilat mund të përqafohen nga biznesi italian, apo dhe të tjera të huaja, apo dhe shqiptare për të zhvilluar biznesin e tyre. Kjo është ajo që ka është e rëndësishme. Cilat janë ato sektorët e ekonomisë ku sipërmarrjet italiane janë më prezente dhe cilat janë sektorët që premtojnë më shumë për të ardhmen? Si pas opinionit tuaj. Sektorët ku janë të pranishme biznesi italiane historikisht janë ato të konfeksionimit, ato që ajo që quhet fasoni. Pra prodhimi i këpucëve, veshjeve intime, moda e lartë, realizohet tashmë nga firma që janë shqiptare tashmë. Pra ka një prani shumë të madhe të sektorit të konfeksionimit manufakturës italiane. E kjo është edhe një nga sektorit në cilën vetë Italia është e fortë dhe në botë. Pastaj është sektori energjetik, një sektor tjetër, ku investimet italiane nuk janë shumë, por që janë investimet të rëndësishme në nivel kapitali të investuar. Vinë më pas të sektori shërbimeve, call centerat që janë, le të themi, sektori fundit i cili është zhvilluar edhe në nivel historik në Shqipëri. Më pas është shpërndarja, sektori shpërndarjes,
si për shembull Konadi, do të përmendim Konanit, i cili është një markë historike e shpërndarjes së distributorit italian. Italia është pozicionuar shumë mirë në Shqipëri në sektorët e saj historik dhe strategjik. Shumë biznese, shumë ndërmarje, shumë individ që janë në Shqipëri, por jemi në fund të vitit. Periudhë ku në Shqipëri shqyrtohet paketa fiskale dhe buxheti i shtetit. Dy momente shumë të rëndësishme për ekonominë shqiptare. Si shikoni ju këto momente? Cili është vlerësimi juaj? Certo. Ecco. Posso diciamo dire due parole. Mund të them dy fjalë. I habitur edhe pak i hidhuruar. Nga kjo paketë re fiskale. Pasi në një moment kaq të vështirë të ekonomisë globale, jo vetëm të asaj shqiptare, por edhe europiane dhe botërore, ndryshimet e shpeshta në politikën fiskale dhe ekonomike të një vendi krijojnë vështirësi si për marjes dhe ekonomisë në përgjithësi. Krijojnë vështirësi për të rregulluar investimin e vetë. Apo politikat e saj e çdo biznesi, politikë ekonomike të çdo biznesi. Dhe në një moment kaq të vështirë, firmat ku dhe sektorët kanë vuajtur, do të ishte dashur një politikë më e hapur, më e lirë, pa shumë kosto dhe pa shtim të mëtejshëm kosto të kostove apo të tarifave të taksave doganore, sepse kjo nuk i bën mirë zhvillimit ekonomik. Në fakt, pavarësisht arritjeve të mëdhaja në këtë marrëdhënie midis Shqipërisë, ekonomisë shqiptare dhe ekonomisë italiane, sipërmarrja shqiptare ka një rol të limituar sot sa i përket bashkëpunimit me ekonominë italiane, eksporteve të saj kryesisht. Çfarë duhet bëjë sipërmarrja shqiptare që të transformohet në një partnere edhe më të rëndësishme për ekonominë italiane? Cilat janë ato sektorë që duhet të zhvillojë? Di settori di sviluppo, secondo me, zhvillimet sipas meje janë agrikultura, agrobiznesi, energjia dhe turizmi. Këto janë tre sektorë të cilët mund të japin vërtet Shqipërisë një karakteristikë ndërkombëtare. Të japi një gjurmë të saj në nivel ndërkombëtar dhe të mbajë në Shqipëri vlerën e investimeve, vlerën e produkteve të realizuara. Pasi agrikultura dhe sidomos industria përpunimit, agropërpunimit, je punë popullësisë dhe gjeneron një vlerë, si që është për shumbull GDP-a, energjia, jep një garanci pavarësie vëndit nga pikpamja energjetike, shumë rëndësishme kjo në këtë moment historik, ku shohim që ka një shok në nivel ndërkombëtar të çmimeve të energjisë dhe të karburantave, si dhe sektor turizmit, i cili është një tjetër sektor i rëndësishëm për Shqipërinë. Pasi si pozicion gjeografik, Shqipëria është pranë Europës, me një bregdet, mbase jo të pa fund me, sepse Shqipëria është e vogël, por me një bregdet shumë të bukur për të zhvilluar. Sidomos edhe pjesa e brëndshme, pra malet, liqenet, turizmi ndërkombëtar kërkon këto vende të reja, dhe Shqipëria mund të bëhet një risi e viteve të ardhshme nga pikpamja e turizmit ndërkombëtar, por duhet edhe të organizohet. Tani për ndërtohen infrastrukturët të rëndësishme dhe të mëdha turistike, por duhet edhe që ta trajnosh personelin në mënyrë që të mund të japi dhe ofroj atë lloj shërbimi që turizmi ndërkombëtar kërkon. Dhe kështu ka nevojë pra që të ekzistojnë shkolla profesionale, është e nevojshme që të zhvillohen të lloj shkollash të cilat sot janë pak të harruara, le të themi, në krahasim universitetet klasike. Por profesionet sot në Shqipëri duhen të rikuperohen. Në të kundër nuk do të mund të kemi ato figura profesionale që të na duhen për të zhvilluar këto sektor. Edhe në fushën e industrisë ekzistojnë këto probleme. Problemi profesionalitetit teknik. Pra mungojnë profesionistë teknik në Shqipëri. Si sektor do të duhet edhe që të fokusoheni tek shkolla profesionale, pasi i duhen të gjithë sektorëve. Për burimet njerëzore.
Në fakt, ka një numër të madh individësh të cilët, le themi, jetojnë midis Italisë dhe Shqipërisë. Si po kontribuojnë këto individ në këtë marrëdhënie biznesi midis Shqipërisë dhe Italisë? Kontributi është thelbësor i qytetarëve shqiptarë të cilët vinë në Itali dhe vinë të punojnë në Itali. Shumë jetojnë në Itali tashmë. Dhe ky kontaminim ndërmjet dy vendeve unë shikoj si pozitive dhe ndihmon në marrëdhëniet midis dy vendeve. Kontribuan në transferimin e eksperiencave të reja në mënyrat e jetesës të zakoneve të dokeve, të cilat ndihmojnë raportin reciprok ndërmjet dy vendeve. Mos harrojmë pastaj që ka shumë shqiptar në Itali të cilët janë tashmë janë sipërmarrës edhe të suksesit. Pra kjo është gjë shumë e bukur dhe shumë pozitive dhe shpresojmë që këta biznesmen të suksesshëm të kthejnë sytin nga Shqipëria dhe të investojnë në Shqipëri. Pasi për mua dhe e them gjithnjë, e ardhmja e shqiptarëve është Shqipëria. Dhe ata janë zhvillimi i Shqipërisë dhe kjo është shumë e rëndësishme. Duket se për vite me radhë, sektori i cili ka dominuar, le themi, ka pasur një prezencë të madhe në Shqipëri, si përmarrje italiane kryesisht që vinin në Shqipëri, ishin call centerat. Apo përëndon koha e call centerave, apo përshtaten këto biznese me realitetet reja sot? Allora, il call center è il settore, come dicevo, një sektor që po thoja që është zhvilluar në 10 vitet e fundit në Shqipëri. Dhe është historikisht sektori që ka, gjithsesi sektori që ka thënë zhvillim në Shqipëri është manufaktura. Sektori i cili sot vazhdon praninë e saj të rëndësishme në Shqipëri, ofron punësim për ofron për call center, ishë një fenomen. Ishte sektori i fundit që u krijua, por nga afërsia me Europën, por edhe lehtësinë gjuhësore që gjendet në Shqipëri. Dhe për këtë arsye, gjithashtu edhe për arsyen e kostos së ulët të krahut të punës, call centerat kanë nevojë në këtë moment gjithsesi të transformohen. Disa nuk do të munden që të vazhdojnë veprimtarinë e tyre në Shqipëri. Pasi, ashtu si që është edhe drejt i jetë, kostoja e krahut të punës është duke u rritur. Pra niveli i pagave është duke u rritur dhe kjo është pozitive për ekonominë shqiptare dhe për shoqërinë shqiptare. Pasi kjo do të thotë që njerëzit fitojnë më shumë dhe mund edhe të shpendojnë më shumë. Pra ndaj vjetë edhe një zhvillim pozitiv në këtë sens. Disa lloje veprimtarive, gjithsesi nuk do të mund të zhvillohen në Shqipëri. Dhe po ndodhë që shumë call centera po zhvillohen duke krijuar shërbime më me vlerë të lartë se më parë. E njëta metamorfozë duhet të ndodhë edhe tek sektori manufakturës, sepse deri më tani manufaktura shqiptare ka konfeksionuar dhe një produkte duke shfuzuar pranë e lirë të punës, por në ditët e sotme, manufaktura duhet të arrisë vlerën e produktit të përfunduar të saj, duke bërë punime të reja në Shqipëri me vlerë më të lartë të shtuar. Kjo do thotë ama investime, teknologji të reja, nevojitet gjithashtu teknik të cilët të dinë të punojnë me makineri 2.0 në kontrol numerik, dhe për këtë arsye pra nevojitet prapë formimi, e themi përsëri, formimi i trajnimi punonjësve dhe figurat reja profesionale që mund të ndikin industrinë shqiptare në zhvillimin e saj. Kjo është e rëndësishme. Pra, duhet që të bëjmë të mundur që vlera e shtuar në Shqipëri të mund të rritet. Vlera e produktit të përfunduar të jetë më e lartë në mënyrë që të mund të eksportohet. Por gjithsesi nuk shkon në këtë histori në kostot që janë shtuar manufakturës në paketën e fundit fiskale, sepse janë në kundërshtim me gjithë këtë zhvillim dhe me këtë hapje. Fenomeni i kërkimit të krijimit të një tregu të përbashkët të Ballkanit është një vizion me të vërtetë i drejtë dhe dritë gjatë, por duhet të ndiqet nga politika fiskale dhe ekonomike që të jenë atë një të ndrejtim, pra që të ndihmojnë për biznesin shqiptar të eksportojnë, të prodhojnë në Shqipëri dhe të eksportojnë në tregjet kufitare, balkanike për edhe tutje.
Dhe kjo duhet studiuar. Duhet studiuar më mirë. Duhet gjithashtu dhe një raport ndërmjet shtetit dhe ekonomisë në botën e biznesit për të gjetur rregullat të cilat të mund të jenë të përshtatshëm për gjithë të cilën zhvillim. Dhe një perspektivë zhvillimi afatgjatë, prej 5-8 vjetësh, dhe jo perspektivë prej një afat shkurtër prej 1 apo 6 muaj, të cilat shumë pak. Nuk i nevojitet dhe është e dëmshme për ekonominë. Shoh që jeni pa diskutim shumë i përfshirë dhe shumë interesuar mbi biznesin shqiptar, mbi le të themi supermarket shqiptar në vend, për realitetet ekonomike në vend, po unë dua të të bëj një pyetje të fundit në lidhje me supermarketet italiane. Me ato supermarketet cilat le të themi kanë në planet e tyre të ardhshme të vinë të zhvendosen ose të zhvendosen një pjesë të biznesit tyre në Shqipëri. A keni një mesazh për ta? Ma il messaggio è positivo. Io sono positivo. Imprenditore Unë jam një biznesmen në Shqipëri që nga 1994. Pare kjo tempo. Dhe kam parë zhvillimin në Shqipëri në këto vite. Dhe mbetem pozitiv për tregun shqiptar. Edhe pse ka probleme që duhen zgjidhur, të cilat edhe do të zgjidhen. Mesazhi që dua t'i jap biznesmenëve italianë është se Shqipëria është një vend shumë pranë Italisë. Është një vend në zhvillim dhe në të cilin mund të gjenden në mundësi të shumta në ato sektorë për të cilat edhe folëm pak më lart: agrikulturë, agrobiznes, industri e transformimit të buqësor, energji, turizëm, edhe formim, edhe trajnim në punës. Sepse Italia ka kapacitete shumë të mirë në këtë kuptim të drejtim, ka know-how për të transferuar në Shqipëri, dhe shpresoj që kjo në vitin që vjen të ndodhë me më shumë forcë dhe me më shumë korajo edhe nga ana e bizneseve italiane. Pra është një zgjedhje e mirë. Quindi una buona scelta. Una buona scelta. Assolutamente positiva, assolutamente positiva. La mia visione, spero veramente. Dhe shpresoj vërtet që të ketë një të ardhme pozitive dhe të mirë për Shqipërinë dhe për Shqipërinë. Zotin Idoli, ju falenderoj shumë që ishit me ne, ishte kënaqësi.